Kryetar i PDU, Zoti Shpëtim Idrizi. I nderuar president Deri, Zoti Tahir Muhedini, deputet i Parlamentit Shqiptar. Miq drejtues të Tiranës, zonja zotri, motra vlezër, jam sot para jush i nderuar dhe shumë i vlerësuar që së bashku të faktorizohemi për të realizuar kauzën tonë të të gjithë shqiptarëve kudo që ndodhen në trojet e tyre anëtare. Unë e dua Shqipërinë të bashkuar. Jam krenar dhe i obliguar që përfaqësoj në këto zgjedhje PDU-n, parti që në themel programit të saj ka çështjen kombëtare e sigurisht çështjen çame si pjesa më e rëndësishme dhe e pazgjidhur e çështjes kombëtare. Ndaj e përsëris, unë e dua Shqipërinë të bashkuar. Sistemi demokratik bazë të vetin ka konkurimin e vlerave, qofshin politike, ideore, intelektuale. Dhe si që shpreh pak ditë më parë, Zoti Idrizi, ndryshe nga forcat e tjera politike, PDU si prioritet saj të platformës politike, ka respektimin e tyre dhe në përmjet vlerave, për një të ardhme më të mirë për vetën, familjen tonë, për Kavajën, për gjithë Shqipërinë, për gjithë shqiptarët ku do që ndodhin. Miqë, shok, vlezër e motra, ne misionarët e kauzës kombëtare, ku flamur e digniteti kombëtar janë para çdo sikle partije, jemi së bashku për shprehur domosdoshmërinë pse vota 23 qershorit duhet të jetë pikërisht për ne, për PDU-n. Unë, njëri nga ju, si dhe shumë miqë mbështetës të Partisë Drejtësi Integrim Unitet, aspirojmë për vazhdimësinë e rrugës sonë të nisur, sepse kjo rrugë na jep forcë që të bashkuar t'i japim zgjidhje pa drejtësisë historike ndaj popullsisë shqiptare të çamërisë. Me shpirtin e sinqertë tuaj jam para jush për të kërkuar mbështetjen, se jo vetëm do jemi përfaqësues i vlerave dhe zërit tuaj në parlamentin e ardhshëm, siç ju kam shërbyer dhe do shërbej, por dhe së bashku me kolegët e mi deputet të PDU-s do të luftojmë për një program qeverisës gjithëpërfshirës, për më shumë mirëqenie, më shumë shkollim e punësim për të rinj, për pronën, familjen, integrimin BE dhe me shumë forcë këmbulja jonë do të jetë në realizimin e aspiratës e duam Shqipërinë të bashkuar, e duam çamërinë. Të ndëruar pjesëmarrës të shpreh kryetarit tonë Zotit Idrizi, besimin se mbështetja juaj do të kthehet në përkushtim për Kavajën, për komunat e saj, sigurisht të cilat ka nevojë për më shumë mbështetje shtetare, më shumë përkushtim për të bërë realitet qëllimin që kemi para çështjes tonë, para flamurit, para dinjitetit të çdo shqiptari. Jemi të vendosur në aspiratën tonë ndaj vota juaj, të cilët ju e deklaruat sot na jep krah dhe mbështetje që në parlamentin e ardhshëm çështja kombëtare, çështja çamërisë të gjej zgjidhjen përfundimtare. Faleminderit për mbështetjen, rrofshi ju, rrof Kavaja, rrof Flamuri, rrof Shqipëria e Bashkuar. Vlezër dhe motra, qytetarë dhe bashkëpatriotë, sot kemi ardhur këtu për të falëndruar juve për mbështetjen e madhe që keni dhënë djalit Kavajës, vllajt ton, shokut ton, miku ton, engjëll Tharës. Ne jemi shumë i njohës për të mbështetjet madhe
që jepni Engjëll Carës, i cili duhet jetë pa tjetër deputet parlamentit shqiptar. Vlezë dhe motra, qytetarë të Vajës, partia jonë ka një veçori të veçantë nga gjithë partitë e tjera. Partia jonë nuk është parti ideologjike. Partia jonë ka një program kombëtar dhe zgjidhjen e çështjes shame. Çështja kombëtare, vlezë dhe motra, çështje kombëtare duhet ta mbështesin të gjithë qytetarët e Kavajës, të majtë dhe të djathtë. Vota juaj do bëjtë mundur që të shëbej me djemë të saj parlament shqiptar për zgjidhur çështje kombëtare, çështjen çame. Ne kemi një amanet shumë madh. Amaneti jonë i të parëve tanë është që jemi të gjithë bashkuar. Dhe s'ka më mirë se sigla jonë. Unë e dua Shqipërinë bashkuar. Pra ne të gjithë bashkë të votojmë për Engjëll Carën për numrin 50. Pra, vlezë dhe motra, të votojmë numrin 50, partin për drejtsinë dhe kriminalitet me kryetar zotin Drizi. Ju falënderoj gjithëve, rof Kodi Kavajës, rof Çoshe Kombëtare, rof Çamria, ju falënderoj. Të nderuar zonja dhe zotëri, motra dhe vlezër, qytetarë të Kavajës, është një privilegj dhe i nderi madh për mua personalisht, por edhe për partinë për drejtësi, integrim dhe unitet, që të jemi sot këtu në qytetin e Kavajës, në qytetin simbol të demokracisë, në qytetin simbol të qytetarisë. Jemi këtu për të bashkëbiseduar me ju, për të shpalosur programin dhe vizionin tonë. E mbi të gjitha, unë jam këtu si shqiptar i Çamrisë për t'u kthyer sot. Jam këtu si shqiptar i Çamrisë për t'u kthyer të gjithë qytetarëve të Kavajës respektin e komunitetit tonë, duke kandiduar në qytetin e Kavajës mikun tuaj, vllain tonë, Engjëll Carën. Është një shprehje mirënjohje dhe respekti për një qytet i cili i ka dhënë shumë demokracisë shqiptare. Dhe për këtë arsye, unë kam kënaqësinë e veçantë që bashkë me mua sot është Spiro Cura, Ilir Dizdari, Arjan Galdini, djemë dhe vajza me cilën ne nisëm në vitin studentore të vitit 1990. Dhe ata janë këtu pikërisht për të bërë pjesa jonë dhe për në dhënë ne mbështetjen. Sigurisht që është nderë për ne, por edhe kënaqësi për mua personalisht për të afruar qytetit Kavajës, një ndër deputetët më shëmbullor parlamentit shqiptar, një qytetar të partë Kavajës, një njëri i cilin unë e kam njohur si patriot, si njëri që e do kombin, e do në dheon, dhe unë prandaj kam privilegjën të afruar juve, pikërisht qytetarin e Kavajës, Engjëll Carën. Dhe unë jam i bindur që me mbështetjen tuaj ne do të kemi një deputet nga Kavaja në parlamentin e Shqipërisë. Një deputet i cili do të i bashkangjitet jo thjesht numrit 50 të fitores. Nuk do t'jemi 5, po do t'jemi 7 deputet në parlamentin e Shqipërisë. Dhe nuk do t'jemi thjesht 7 deputet, po do t'jemi 7 patriot që e duam vendin tonë, e duam Shqipërinë e bashkuar. Sepse ky është vokacioni i partisë sonë. Është i vokacion i cili vjen nga mënyra se si ne jemi formuar, nga historia jonë personale, historia e cila ka shënuar jetët e çdo shqiptari Çamrisë, por për ta bërë çështjen çame, tashmë çështje të gjithë shqiptarëve.
për ta bërë një çështje të gjithë kombit shqiptar. Sepse për ne shqiptarët e Çamrisë, kauza kombëtare, historia jon, bashkimi kombit, identiteti jon, besimi tek Zoti janë vlerat primare me cilat ndërtohet Shqipëria, digniteti, Atdheu, kombi, demokracia dhe gjithë ne. Sepse miqtë e mi, fal qytetarëve të Kavajës, të cilët ishin të parët që rrëzuan murin e diktaturës. Ne sot krejt natyrshëm, jemi në liri, gëzojmë frytet e lirisë dhe e gjithë prania ju e këtu, e gjithë prania jonë këtu, e gjithë kauza kombëtare që vjen nga ideal i familjeve tona, tashmë është në liri, është në demokraci dhe jam i bindur që do të përqafohet nga gjithë shqiptarët. Sepse ne e duam Shqipërinë në liri, e duam një vend ndryshe, e duam një vend modern, e duam një vend më të përparuar, e duam një vend më drejtësi dhe e duam mbi të gjitha të përfaqësuar nga njerëz që nuk do t'i shohim thjesht dhe vetëm nga ekranet e televizionit dhe që ju vinë si deputet për qytetin e Kavajës. Po e duam me dje me vajza si ëngjëllçara që rrinë gjithë ditën në qytetin e Kavajës, që janë gjithë kohës pranë jush, që i dinë hallet dhe shqetësimet tuaja dhe bashkë me deputetët e tjerë, pa dyshim që ju nuk mund t'jeni më qytetarët të cilët i afroni Shqipërisë qytetari. Ju keni nevojë, pa dyshim, ju keni nevojë, pa dyshim, që të ndjeni qytetar europian. Kavaja, pa dyshim, meriton që t'jetë një qytet ndryshe, një qytet me më shumë rrugë, me më shumë arsimim, me më shumë mundësi për djemë dhe vajzat e Kavajës. Sepse, në qose është bërë një rrugë dhe duke sigur Kavajën e kanë lënë më njanë, ne nuk e lejmë Kavajën më njanë, sepse Kavaja i ka dhënë shumë Shqipërisë, Kavaja i ka dhënë shumë demokracisë. Dhe prandaj, ju nuk do të zgjidhni ata që vinë këtu dhe i frusin shqiptarët në përplasje, në përplasje në të majtë të djatë, me gjuhën e urrëties. Për ne shqiptarët janë kudo njësoj, në veri dhe në jug, në Kavaj dhe në Korçë. Janë gjithë njësoj, sepse janë gjithë shqiptarë, duke filluar që nga Presheva e deri në Mollën e Kuqe, nga Preveza deri në Mollën e Kuqe. Miqtë e mi, ne në kauzën tonë kemi bërë një rrugëtim duke ndjerë pranë nesh gjithë shqiptarët. Ne kemi luftuar si Parti Patriotike Kombëtare Shqiptare. E kena nisur si tillë, si një parti e çështjes çame, dhe sot jemi një parti e çështjes kombëtare. Kudo ku shqiptarët kanë të drejtë të jetojnë dhe të punojnë aty ku i ka dhënë Zoti. Në Kosovë, në Maqedoni, Malzi, në Çamri, kudo që ka shqiptar, dhe prandaj sigla jonë është të jemi të bashkuar, një gjuhë, një kombë, një ardhme dhe një kombi cili e nisë rrugëtimin e vetë nga respekti për vetën. Miqtë e mi, ne du të respektojmë vetën tonë dhe pastaj të presim që të na respektojnë tjerët. Ne i parti propërendimore dhe e shohim aspiratën e shqiptarve ashtu si që kanë thënë dhe rilindasit në gjurme dhe cilve në ecin. Për ne shqiptarët, djeli ka lindë ande nga Perëndon. E pra, ne jemi pjesë e Perëndimit. Ne jemi pjesë e qytetërimit europian. Aty qytetërimi që shqiptarët i kanë dhënë shumë. Por miqtë e mi, ne duhet kuptojmë që në Europë ne duhet futemi me vlera tona. Sepse ne i kemi dhënë prej mira vjetësh qytetërimit europian dhe ne do t'jemi pjesë e Europës. Miqtë e mi, më duhet që të komunikoj me tritë e mrekullueshëm të klubit të patriotëve të ri, me tritë e mrekullueshëm të Kavajës, të cilët kanë nevojë për më shumë arsimim, kanë nevojë për më shumë punësim, po mbi të gjitha kanë nevojë të njohin historinë e tyre,
gjuhën e tyre, identitetin e tyre dhe t'jen krenar që janë shqiptar. Miqtë e mi, unë juftoj që mos të dëgjoni gjuhën e dasive të politikës shqiptare. Ne mund kemi bindje të ndryshme, por do të shkojmë me këto bindje të votojmë me 23 qeshorë. Unë juftoj që me 23 qeshorë, mas orës 6, ne prapë të jemi të gjithë bashkë, qytetarët Kavajës, qytetarët Shqipërisë, sepse kjo është kauza e partisë sonë, e një partije përbashkuese, e një partije që kërkon unitetin e kombit, që kërkon respektin ndaj vetes dhe që kërkon që shqiptarët të jenë kudo bashkë. Është kjo ajo që ne kemi treguar para jush. Është ajo kur ne kemi punuar dhe luftuar. Të sjellim jo më nga periferia, nga harresa, nga intimidimi i politikanëve shqiptar, që mjafton që dikus të mjaulliste nga Athina politikanët shqiptar rrinin këtu sus. Jo, ne e trimëruam parlamentin shqiptar, ne e nxorëm kalin e Trojës nga parlamenti shqiptar, duke treguar që ne nuk jemi shërbëtor të kërkuj, sepse shqiptarët janë stërnipat e Skënderbeut, janë stërnipat e Nën Terezës, po dhe ne shqiptarët e Çamrisë s'kemi qenë kur shërbëtor dhe s'do t'jemi shërbëtor të kërkuj. Ne agallar kemi qenë, bejler kemi qenë, shqiptar kemi qenë dhe duat ju them miqtë e mi që të parët tanë u vranë dhe u prenë, u masakruan për dy gjëra, sepse ishin shqiptar dhe sepse kishin besimin musliman. E pra, to janë ato për cilët ne luftojmë. Kjo është e drejta jonë, duke qenë qytetar të dorës parë dhe krenar për preardhjen tonë. Sepse duke njohur identitetin tonë, duke respektuar historinë e një kombi të lashtë, duke afruar qytetarëve shqiptarë drejtsin për një pjesë të rëndësishme tonën të shqiptarëve, siç është drejta e shqiptarëve të Çamrisë, ne në radh parë sjellim një drejtësi europiane. Ne s'mund na intimidoj më kërkush. Nuk mund na intimidoj dhe kemi bërë detyrën tonë edhe atëherë kur nën presionin e Greqisë në Shqipëri u bë një regjistrim popullsie i cili tentonte të shpërfytyronte pikërisht praninë etnike në Shqipëri. Ishte partia jonë që nëpërmjet amendamenteve të saj e solli këtë proces në një rrafsh realist dhe jam i lumtur që edhe nga kjo skenë i bëja thirrje gjithë qytetarëve shqiptar që të jemi krenarë që jemi shqiptar dhe ta shprehim identitetin tonë edhe në këtë sensus. Dhe me ndihmën e Zotit, ne jemi sot në një tokë, në një vend i cili jetohet nga 98-99% e shqiptarëve, megjithëse gjysma jonë është jashtë kufive shtetërore të Shqipërisë. E pra, unë i ftoj liderat politikë shqiptarë që mos cilën si lidera kufish, por si lidera vizionarë, që i përbashkojmë shqiptarët në ekonomi, në histori, në kulturë, dhe t'i bëjmë bashkë si qytetarë europian. E pra, ne jemi nga partitë e pakta që ka një ideal dhe që ka një kaos. Ne nuk kemi ardhur këtu për t'u blerë votën, si që bëjmë partitë e tjera. Ne jemi këtu për t'u dhënë dignitet, për t'u thënë, hajde bëjmë i bashkë të votoni idealin tuaj Ëngjëllçara në mënyrë që t'i bëjmë nder Kavajës. Prandaj, miqtë e mi, duke u qenë thellësisht mirë njohës për atë çka qytetarët e Kavajës sot janë dhe i kanë dhënë shumë Shqipërisë, unë juftoj të votoni një mik timin që unë e kam njohur në parlamentin shqiptar, një burrë të nderuar dhe qytetar. Dua të ftoj këtu bashkë me mua mikun tim, deputetin e nesëm Kavajës, zotin Ëngjëllçara.